Turistët janë mysafirët tanë. Ti japim arsyet për të qenë të buzëqeshur në Shqipëri. Bëu pjesë e programit më të madh veror të praktikave të punës për të rinjt. Smile from Albania. Ti mund të jesh një nga 1000 të rinj që do të mirpresin të parët turistët në Shqipëri për të treguar magjinë e këtij vendi dhe rëndësinë e një ambienti të pastër. Në 9 pika kufitare, në 15 info point, në kampin gjetërinore për gjatë gjithë bregdetit. Bëu pjesë e projektit kombëtar. Aplikimi bëhet pranë zyrave të zonave të mbrojtura në të gjithë Shqipërinë.